Roza Lati ka debatuar ashpër mëngjesin e kësaj të mërkurit gjatë një diskutimi me Sara Jurdenin. E gjithë shkaku i këtij debati ka qenë ndërhyrja e kësaj të fundit ku si sot Roza nuk e ka respektuar atë tekst apo lutej. Moderatoria e acaruar nga kjo situatë shfryundej banore, e cila bashkë me këngëtarin Bardhi po përpiqeshin ata teksa po kryen ritualin e saj. Megjithatë sipas ishmisit ata nuk po qeshnin me të pavarësisht pretendimeve të moderatores. Në momentin tim të lutjes ti nuk je serioze, je fëmijë kaq. U shprehet një njuar Roza teksa Sara ju kundërpërgjigj duke i thënë: "Nëse unë nuk kam bërë ashtu ato ikësh." Megjithatë fjalët e Sarës nuk kanë piruar për Rozën, e cila ju kthye akoma më keq duke thënë se presionet e saj janë presione leshi. "Unë isha duke u lutur dhe ju nuk më lat në rehati, por me Bartin aty më qeshni dhe zgërdieshit." Shtoi Roza e cila po këngulte tek pretendimet e saj, ndërka i Sara i rikujtoi se shtëpia është një ambient i përbashkët ku të gjithë janë prezent dhe situata të tilla janë të pashmangshme. Kujtojmë se Sara dhe Bardhi po vazhdojnë të forcojnë raportin mes tyre dhe puthja në dhomën e rrëfimit, e rrëmbyer nga ana e këngëtarit një hap i rëndësishëm këtij çiftit. Ndërkohë në anën tjetër Roza është komentuar gjatë qëndrimit të saj në shtëpi, kryesisht për debatet që ka krijuar me banorët e tjerë të Big Brother VIP Albania.